Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu ala Muhammed ibni Abdillahil Mebusi rahmeten lil alemin Ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin Njëra nga adhurimet apo nga punt të cilët punë do thotë ju preferon muslimanëve gjatë muajit të Ramazanit është namazi i natës që është pjesë përbërëse të këti muajt të bekum. Namazi i natës si cilësi dhe si ves dhe si zanat duhet me qenë pjesë përbërëse e gjithë muslimanëve gjatë të njëjtës së tyre. Por se themi se përcaktuarisht në muajin e Ramazanit doza e namazit të natës duhet që të shtohet. Numri rekatet e namazit të natës duhet që të shtohet. Dhe se nëse ka ndonjë musliman i cili gjatë tan vitit nuk fal namaz natë, së paku gjatë muajit të Ramazanit të fal namaz natë. Po nëse themi nëse i ka hik namazi natës gjatë ditëve të kaluara të Ramazanit, atëherë themi bile gjatë këtyre 10 natëve të fundit të Ramazanit, mos ia lejo vetvetes që t'i kalosh këto 10 natë të mëdha pa fal namaz natë. Pa u kënaqur me këtë adhurim. Sepse me të vërtetë, kënaqësinë e namazit të natës e din vetëm ata që e falin namazin e natës. Kënaqësinë e këtij adhurimi të madh e kuptojnë vetëm ata të cilët dinë mu vetëm me Allahun subhanahu wa taala. Nga se falja e namazit të natës do të thotë vetmim me Allahun azza wa jall. Do me thonën vetmim me krijuesin tëndë. Edhe ti kur vetmohesh me te, i shprej gjitha gabimet dhe nevojat që i ke. I shprej gabimet dhe gjunat që i ke. I shprej nevojat për të cilat nevoja e lutë Allahun azza wa jall që me ti plotësu. Dhe rastësisht Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam gjatë të 10 natëve e veçon të vetë vetën me një punë, të cilën punë nuk e banë të gjatë vitit. Qka? Vetëm brenda këtyve 10 natëve më shelke në gjami. 10 natë nuk dilke prej gjamis. Vetëm brenda këtyve 10 natëve nuk u afreke shpijës së vetë. Edhe nuk punën ke kur gjo për këtë dunjo. Që mi u kalëzu mejti të vetë, se këto 10 natë janë shumë të mdhaja, dhe se këto 10 natë duhet mi shfridu derin maksimum, që të vetmohemi me Allahun azza wa jall dhe ta lutim atë që të na falë neve gjunat, të së gjunoj kemi të shumta. Dhe se Allahu azza wa jall në fillim të Islamit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka pasbohu farz faljen e namazit të natës. Dhe se namazi i natës është meydani i ibadetëve. Osh me i doni adhuruesve. Osh me i doni atyve të cilët dojnë më kënaq me ibadet. Sa që një dietari famshëm, një dietari devotshëm, thot vallahi thot, sikur se mbretërit, sikur se kryetart, ta kishin ditë se ne çfarë kënaqësie ndim namazin e natës, do të kishin ardhur me shpata, me na marrë atë kënaqësi. Do të kishin ardhur me na luftu me shpata për të na marrë kënaqësinë e namazit të natës. Atë shumë që knaqemi, sikur se ta kishin kuptuar ato atë knaqësi, do të kishin ardhur me shpata me na marrë kënaqësinë e namazit të natës, ashtu si shkojnë me shpata për me luftu për me marrë pasuri. Nga se janë mashtruar me pasurinë e kësaj dhunjoje. E një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam musmu. Edhe tre natë nuk fali namaz natë. Tre natë nuk fali namaz natë. Edhe erdhi një gruaje e cila ishte mushrike, e cila erdhi për ta provokuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Erdhi për ta nënçmuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Hini midis burrave ajo gruaje e cila ishte pa marrë dhe pa tërbije. Dhe shiqoni se sa interesant është rasti, se ky hadith edhe pse është në Buhari dhe në Muslim, në fillim të parë emri asaj gruaje nuk përmendet. Nuk kallëzohet emri asaj gruaje për me rujt gabimin e gabimtarve se ndoshta mos po përmirësohet. Që do me thonë në është një edukat islame që kur dikush të gabon ndaj nesh, ne të mos e kallëzojmë me emër, me mbiemër, e me adres, e me fris, e me prejardhe, dhe me kabile dhe kështu me radhë. Por se themi njoni, mësa kështu e kështu mbrandoj dhe kështu me radhë. Kjo është tërbije, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam
nuk ka leju që mu shpalos emri i kësaj gruas, edhe pse krejt e njifshin. Krejt e dinin se kush është kjo gruaja, ama emri i asaj nuk kallëzohet. Edhe çka ndodh? Tha, mësi 2-3 natë nuk fale hiç namaz natë. Elhamdulillah, ai shejtoni jo çka e patën nga vetë su largu prej tij. E randoj pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Tha, elhamdulillah, u ratuam prej atij shejtonit që e ki. E kishte për qëllim Xhibrilin alayhis salam. Dhe me kësaj nuk kam e tardh më e Xhibrili me të mësuti diçka e cila është dallash, e cila na ndron neve fen. Kurse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atinve ju përcet ke vetëm hak. Vetëm të vërtetën, atë që vikën mbi 7 kaçeve, kur gjo nuk shteke, kur gjo nuk paksike prej vetvetes. Çdo se ndishte vahi që vikën mbi 7 kaçe, ama ajo gruaja dashti me nguc, me lut pe me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e gjeti dopt, e gjeti smund, e gjeti pa namaznate, edhe çka plus shkoi nguci. Nuk i tha o bone më mirë. Nuk i tha si i ke halët, por tha shiqir tha uratum, a i shejtani atë tha që tre ditë s'ka ardhë. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam heshte, ama Allahu azza xal e mbrojti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E dërgoi Xhibrilin alajhi wasallam mbi 7 kaçe, edhe i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ja zbriti ajetin kuranor suretu duha, dhe i tha wa duha basha para ditën. E nisi ajetin kuranor surën, çka? Me betim, Allahu Azza wa Jall. Pasha para ditën. Para ditë kur është? Prej orës 9 deri ka ora 11:30. Sa pasha para ditën, pasha atë kohë, e cila është kohë ku muslimani mundet me bëj adhurim. Wal layli idha saja. Ha? Sa dhe pasha natën e cila humb me ditë, e përmendi edhe natën edhe ditën. Ma wadaka rabbuka wama qala, thuja sa grujës se Zoti jot nuk kalon ti mas dore, e as që të ka zhvlerësu, e as që Zoti jot ti të ka zhvlerësu, po lënë se ti edhe shok që i kin nga të vetës, edhe ato si kalon Zoti jot. Dhe Allah azze gjelë edhe sahabët i përkra, ama edhe atinve mundin nuk vë ka që pasht. Wala l'akhiratu khairu leke minel ula, edhe dio pengamer, dio ti pengamer, se ajo që ka pret ti në ahiret është maj mirë, ma khajrë sa ketë që e kinë këtë dunjo. Ajo që të pret ti në ahiret është maj mirë dhe maj dashër për ti se sa të mira që i kinë këtë dunjo. Edhe pësa Allahu Azza wa Jall i dhatë mira për nga meri sa sëllëm dunjo. Ja mundësemi pas qelë sa të ketë pasurive të kësaj dunjoje. Edhe për qatë ulemaja kur ka nërë dhe ka komentu këtë ajet kur anor, ka thonë me të vërtetë Allahu Azza wa Jall muslimanve, do më thonë ju dha shumë të mira në këtë dunjo, ama ju kam ju dhonë alama të mira në ahiret. Po dikush me vetë, çfarë mira kanë muslimanë të këtë dunjo? Muslimanë të këtë dunjo e kanë qesin e këtë civilizimeve. Çka? A dini ku është nafta? Krejt nafta është në dorën e muslimanëve. Pasuria më e madhe në këtë dunjo, këtë shekull, është nafta. Qesi i këtë civilizimit është nafta. A ka kjerë pa nafta? Ska kjerë pa nafta. A ka aeroplan? Ska aeroplan. A ka rrymë, s'ka as rrymë, po pa rrymë, s'kene as frigider, as duboki, as shparet, as telefona s'kemi pa rrymë. Kur gjo, hup nafta, bje siguresa, nuk ka rrymë, edhe ti ma metësh, sikur se para 1000 vjetëve me konë. E që ketë rrymë, që ketë naftë, në dorën e kujtash, Allahu Azza wa Jall e ka shkrujt që kjo me konë në dorën e muslimanve. Ama çka ju ka thënë muslimanëve? Walil akhiratu khairul laka min al-ula. Ta dini ju musliman, ta dish o pejgamber, sa ajo çka të pret ti në dunjo është më e madhe, më hajli, më e mirë për juve, edhe më e dobishme për juve se sa atë që i keni në këtë dunjo. Ama edhe pse unë juve edhe në këtë dunjo ju më dhon shumë të mira. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mos e ki dert ti pejgamber, se Zoti jot shumë së shpejti ka me dronën ti nga kjo dunjo, nga të mirat e kësaj dunjo dhe të mirat e ahiretit, edhe ti ki mu pajtu ma ata.
edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bëj kevaki që ka 6 muaj nuk e dhëste zjarmi në shpinën e vet. A dini pse s'ka dhënë zjarmi? Se s'ka pas çka me bëj emek, edhe se s'ka pas edhe me çka me dhënë zjarmi. Aqë i unë të mbet ke sa që e lidhë ke barkin e vetë me gurë. Ama Allah Zogjeli i tha, o leso fejo tike rabbu ke fetar dha. Së shpejti ka me dhënë zotë jotë, nga të mirat e kësoj dunje dhe të akhirete dhe ti ki mu knaq. Ama qka, edhe pse Allah e dike se pejgamberi s.a.s. me gjitha këtë sprova që i kishtë ishtë i knaqët. Elem një gjitë ke jetimen, fa awa. A nuk keve ti jetim. E Allahu Zogjeli ta mundësi që ti me pas në bykqërës. Ta mundësoj që ti, qka, me etu në shpinë Abdul Muttalibit, me etu në shpinë Ebu Talibit, ma i si vdi që Abdul Muttalibit. Edhe qka, fe awa, kur vjen komentit e awa, dhe me ka Allahu Azza Jall ta ka mundësu që ti, murit në shpinë e njerit, qka, ma të madhë, ma të ndershëm, ma të respektum në Mekke. Ti me të jetim, ama Allahu Azza Jall qojnë në dorën Abdul Muttalibit, i cili ishte i pari në Mekke. Kishte nomin e madh Abdul Muttalibi. Edhe pejgamberi sa thon jetim, ama çka? Urrit në shtëpinë e njërit me nom më të madh. Sikurse një jetim murrit në shtëpinë e një kryetari sot. Kryetari i shtetit. Ai thot më dikush jetim atij, se na keta e fort i ka punë. Si a bëjmë gajlin atij? E Allahu Azza Jalla ka bëu pejgamberi sa thon nasib, edhe pse ke jetim, me shku në shtëpinë Abdul Muttalibit që kur kush më mos ia bëj gajlin. Si më mirë jetoj. Po kur vdesh Abdul Muttalibi, kush e mor? Nuk me të keq, prap. E mor Ebu Talibi. E mor Ebu Talibi. Migja e vet. Që çka me vazhdu me këshirë si ma mirë. Edhe për qatë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pas në bykëqyrën dhe kujdesin më të veçantë. Pse? Gjuhën e kanë qu ta mësojnë katon. Që akon atër ka kushtu. E kanë qu me pi tomën. Dhe të të në katon, kanë marë njeri do më thonë e kanë angazhu me pare. Se pa të imi në ngruja që ka i dhe ato më në pengamerin sa sëmë? Halimet lë gamidije. Halimja nga fisi gamit. Të halimja. Të qka të pije tomën nga një gruja që dhe jeton në katon. Sepse është ma ishtë nosh. Edhe tomërin e ka ma qënetë shumë. Edhe ka qenë e butë. Ka qenë e sjellshme, përfitojnë edhe nga sjellja e saj edhe nga morali e saj. A di çka do me thonë kjo sot? Me qutje vladin tënd në çerdhën më të shrinjtë që ka ekziston në dunjë. Atëra kon me qu, në atë vaktin aty vakonon që me quhe vladin, çka në katunet, në të cilët katunet do me thonë ka pas gratë çnosha, të cilët i kanë marrë, do thotë me parë ju kanë thonë gjin, culve që do thotë kanë pas nevojë për tomën. Edhe këtë tretman e ka pas për nga mejë, sasënëm. Ama jetim, po jetim e se Allah Azza wa Jalla ka dash me kon jetim. Ama se kalon me hi keq, edhe Allah Azza wa Jalla këtë surja përmejnë për nga mejë, sasënëm. Elem një gjitë ke jetimen, fa awa, a nuk keve ti jetim, e Allah Azza wa Jalla qka të strehoj. Ta mundësoj që me jetu si ma mirë, në dorën e njerit ma të pasër, ma të shmushëm, e me shku me pitë omel të gruja ma e shneqme, e me shku me mësu gjunë araben katuni që mësë mirë ti flitet arabisht. Çdo send vendin e vet, edhe pse ti jetim. Wa wajadaka dhallan fahda. E ti o pejgamber, kevi devijum. Kevi devijum. Nuk e di shet vërtetën. Ama çka fahda? Dhe Allahu Azza wa Jall çka tullzojn kët fe, ta dha pasurinë më të madhe udhëzimin. Ta dha pasurinë më të madhe udhëzimin. Si kja jetim vazhdim a fes? Femel jetim dhe veç e që vendallën për dhe veç e ajden për egna. Si? Femel jetim e felatak har vëndë. Mësa ile felatëme. Femel jetim e felatak har wa emme sa ile felatën har. Dhe të të edhe jetimin, edhe jetimin, këshire, mëse ban ka har, felatak har ka ardha jeti kuranor. Edhe të dini se fjala ka har, është fjala harabe. Do më jetimin këshire me të mirë. Kujdesu për atë, mos e lënë këtë jetimin. Wa emme sa ile felatën her. Edhe fukaraja, kur vjen me të lipë, lipësi,
Kur vjen me t'lip, nuk ka thonën njepi, ka thonën çka, mos e qorto, mos e shoj. Nuk do me thonë se dush mi dhonë, se ki farz mi dhonë, s'don mi dhonë, mos i jep, veç për para. Ama çka, mos e shoj. Mos e në qma, përsa t'ka, o emme ljetime, o emme sajle, thela ten her. Do me thonë sajlin, lipsin, mos e shoj. Mos e në qma, mos e në përkam. Pengamberi së selem ja thot këta nësijate. Ama qka i kalzon se dhasht minat kësoj dënjoje. Edhe ti keve jetim, edhe ti keve fukara, edhe ti keve i hupt, i devium. E unë e ti strehova, e unë e ti dhasht pasuri, e unë e ti dhasht familje, edhe ta dhasht fejnë i stame. Ama mos arro se edhe ajtë si dhe është jetim, shtash, kur ti je i mas, mos e qka, mos e në përkam. Edhe kur të vire lypsi me të lyp, fukarajet e dera, mos e shoj, mos e nënçmo, por thuj s'kam. Allah i dhasht, nëse kije, mos rejnë, mos thuj s'kam. Thuj, Allah i dhasht, pse mi thonë nuk kam, kur kije ti? Pse me rejnë, pse i me i ti në gjëna? Malin që e kije, ki halal, dhe jo t'ja është, s'ki nevoj me rejnë, kërkan. Mund është mi thonë Allah i dhasht. Apo thuj si kam rejnët, kam dikun tjetër me dhonë. Mos thuj nuk kam nëse kije. Se ta merë Allahu edhe atë shka e ki. Se tu thonë skam, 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 një mes ki me pas. E ki në përkom malin tante. Fukarajs, nëse nuk donë mi donë, mos jep. Ama qka? Thelaten her. Mos jakse me t'keqe. Mos e përze, mos e shaj, mos e nënçmo. Wa amma bini me ti rabbi ke fe hadith. Edhe tjo pengamber, për të mira që ti ka dhonë Allahi, dil dhe falë. Për të mirat që va ka dhonë Allah, falni be, kalzojni që ka i kini ato të mira. Kalzojni se Allah në ka dhonë shnet, se Allah në ka dhonë familje, se Allah në ka dhonë shpia, për në ka dhonë e vlat, për në ka dhonë të mirat e kësaj dënjoj, për në ka dhonë në kjerë, për të ka dhonë dyqan, për të ka dhonë pun, kalzoj be këto të mira, mos të i be skam, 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 skam. Kur ki me thonë kije, kur se krejt Allah në azogjer ti ka dhonë. Krejt mirat e kësaj dunjoj t'i ka dhonë. A i dini se Allahu Azza wa Jall për shnetin që na e ka dhonë, se ne paguim me kur gjonë. Vetëm për shnetin që na e ka dhonë. Vetëm kisin, o ju gjemat, o musliman. Vetëm kisin, sa kushton me ble, a i dini? Me pare t'a blesat. Vetëm njësin. Pa ata shetë be diku shatësi që neve Allahu Azza wa Jall ne ka dhonë. Pa nuk ja vlembe që muslimoni për ditë me thonë, o Zot be elhamdulillah që ma ki mundsu me syjt e mi kur qona sabah qkoj në abdeshane, që nuk mërë kërkush për dore me që në abdeshane në tonë. Vetëm që këta menoj muslimoni për ditë du të me kalzu për sinin e vetë, për ditë du të me dalë me thonë, o musliman, a i dinu e qëfar të mina kam, Allah im ka dhonë, si jam të pa. Po ku me dora, po ku me koma, po ku me shneti, po ku me bubreki, o gjemot. Një copë mishit e vogël, e cila me bo me dështu, dush me shku për dit, a gjem dializ, një aparat mal, sa një shifonjer të abim për mikrije, aja aparatit të me punu 2 sat, 3 sat, ti vetëm një dit me konë në ratë, pa të aparat. E ti hec me një copë mishit, se krejnë shakat aparatin me veti, edhe kur nuk i ki thonë Allah të azogjen, o zëtë, elhamdulillah që mi kinon që nosha bu brekt. Atë ka shku në dërmendë njërë këtë me bo. Wa emma abinir me të rabbik e fahadith, falë për të mirat e zotit. A ki fo dë njërë për të mirat e zotit. A ki kalcu dë njërë për të mirat e Allah që ti ka dhonë. A ki fo dë njërë për semrën që ta ka dhonë Allah. Që së të kanë vënë hekër edhe plastike dhe protezë, që kur të ecës të bëjë koma kërc, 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 kërc. Ti hecë del, as bataria as ki me veti, as kur gjonë. Edhe kur, si ki thonë Allahot, o Zotë, të bëjë shukër edhe hamë që më ke dhonë më kam. A ki dhonë dë njerë, sadaka, që Allahu të kalon të shnosh zemrën. A të ka shku në dërmend për këtë, pashë Allahi. Për të mirën Allah të zëgjët që ne ka dhonë. Për zemrën që e ki të shnosh, e s'ki bataria mrejna.
Sigur që ndrejmë ne që këti mikrofonit bateriat, dikush shkon një ndrëm bateriat e zemrën e zve. E ti kur s'të ka shku mendja me prejk bile zemrën tonë të është ka daleve të asho bile si punon kjo zemrën. Atë ka shku në dënja ndërmen me thonë, o Zotë, elhamdëllah, të falem dëroj ti, shumë të falem dëroj ti, o Zotë, që ma kelon zemrën e shnosh. Wa emma binirme të rabbi ke fa hadis, ki e pare për ditë qosh, ki qka me hongër edhe me pi, edhe del jashtë thu s'ka. La ilaha illallah. E ki me hongër për tanë ditën, ki me pi për tanë ditën, edhe del jashtë thu nuk ka. I e kukurek, sak salem, del jashtë dhe thu nuk kam. Allah azo gjel të ka fale vladin si ma mirë, të shnosh, të bukur, të menqëm me mend, edhe ti thu nuk kam. Po kur kime përmendbe me thone, Allah i me kitë mirat mi ka dhonën. Kretë gjonat i kam, Allah më ka dhonë e vlat të mirë, ma ka dhonë e vlat të heshëm, ma ka dhonë e vlat të menqëm, po sak salem kitë senet i kanë venin e vetë, synin venin e vetë, dorën venin e vetë. Kur dhe thuj, shëzat, të falendërej që më kjedhon e vlatë të hajrit, të falendërej që më kjedhon e vlatë të shnetë shumë. E pysi një ditë prej ditëve, një njerë, milioner, miljarder. Ha? Thënë, qëfar dëshire kjeti? Këtë mirat i kje, qka të shkojnë mend të e banë? Ama jo, vallahi, janë do gjonat që ka ti qkojnë mend, mund është mi pas ketë zëngjimlëkin e kësaj dënjoje, ama Allah së të banë nasip të vesh. Kitha vesh një qefe ka, një dëshire ka. Qfar dëshire i shkonë? Dëshire e këti milionerit. Tha, kam dëshirë që Allah e të ma bëjë nasip, ta marë një ditë gjallin tem me veti, t'ja blej një parkundra. Gjallin tem kështon ta marë me veti, t'ja blej një parkundra. Se djallë jem si ka kamat. La ilaha illallah. Sa par kundra në djemve tonë va kemi blej? Sa par kundra va kemi blej në qikave tonë? A na ka shku bëndërmen me thonë elhamdëllah ozat që me abone nasip që e vlad me dhvit të vblej kundra. Se mos i këshim pas kompt, kishe kajt në atë dit për me va blej ato kundra. Prap del thun, nuk kam. Prap del thun, s'kina kur gjon. Prap, kur vjen fukaraj, thu, s'ka, hup, pikto. Prap, kur e shetë smuntin, ki nevoj me ndimu, nuk i ndimon se thu, kam. Se ti si ki gajle për bubrek. Se ti nuk dhem zemra. Se ti ki kom. Se ti shemir. Se ti ki gishtat në vend. Edhe gjitha këto të mira hajrate, na i marim në përkom. I marim në përkom, po lene se i marim në përkom, jemi bukshkeles. Nuk i themi, alhamdulillah, Zot, këtë mirat në kidhonëm. Dhe kjo është terbije, të cënë terbije, Allahu Azza wa Jall jam pëson për nga mbejdi sallallahu alaihi wasallam, edhe gjithë umetit e ti deri në ditën e gjykimit. Lusë Allahu Azza wa Jall, që gjithë dhe neve të najep të mirat e kësaj dunjë dhe të akhiretit, të ne mundësej të në bëj për atimve të cëtë, e dojnë jetimin, e ndihmojnë jetimin, e respektojnë jetimin, e përgdhelin jetimin, të na bëj për atimve të cëtë, e ndihmojnë fukarajnë, e respektojnë fukarajnë, edhe ja thënë së paku një fjallë të mirë, kur nuk kanë më ndihmu, të na bëj për atimve të cëtë, i bëjnë shukur dhe hamd Allahum të zëgjët, për gjitha të mirat të cëtë në ka bo nasip këtë dunjo, dhe ta lusim që Allahum azza wa jall të mirat të najep edhe në ahiret. Allahum koftë razi për sabrin. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Amin. Adi qështë, adi qështë? Qështë. Amin, falim. Më kujtoj kja jetë e më vazhdim. Si, e miri, si, hajni.